Bismillahirrahmanirrahim, me emrin Allahut, mëshiruesit, mëshirëplotit. Të nderuar vlezër dhe motra, karakteristik e radhës e cila duhet të jetë pjesë e pandashme e personalitetit të një muslimani të vërtet, është muslimani ideal me shokët apo me shoqërinë e tij. Çdo një muslimani vërtet duhet ta ketë parasysh dhe ta njeh raportin e mirë që duhet ta ketë ndaj shoqërisë së tij. Një çështje shumë e rëndësishme që fillimisht duhet ta ketë parasysh çdo musliman është zgjedhja e shoqërisë së mirë, zgjedhja e shokut të mirë. Pse është e rëndësishme kjo? Për shkak se shoqëria ndikon shumë në ndërtimin e personalitetit, karakterit dhe sjelljes së një muslimani. Nëse një njeri e ka shoqërinë e mirë, ajo do të bëhet një shkak që ai të jetë i mirë. Dhe nëse një njeri shoqërohet me njerëz jo të mirë, me shok jo të mirë, do të bëhen shkak ata që edhe ai të devijojnë nga rruga e vërtetë. Dhe kjo është një realitet që ne realisht e shohim në jetën tonë. Ne shohim shumë njerëz të mirë të cilët kanë devijuar si shkak i shoqërisë së keqe. Dhe shohim shumë njerëz të këqij të cilët janë udhëzuar në rrugë të drejtë si shkak i shoqërisë së mirë. Prandaj zgjedhja e shoqërisë është shumë e rëndësishme në jetën e njeriu, në jetën e kësaj bote. Jo rastisht pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë në një hadith, njeriu është në fenë e shokut të vet. Prandaj keni kujdes se kënd e merrni për shok. Apo thënja e Omerit radiallahu anhu, i cili ka thënë se pas fes, pas islamit, dhurata më e mirë që mund t'i jepet një njeriu është një shok i mirë. Një musliman i vërtet apo një musliman ideal duhet ta ketë gjithashtu parasysh një çështje shumë të rëndësishme. Një lidhje e vërtet mes shokëve duhet të jetë një lidhje e cila ka brenda sinqeritetin për hir të Zotit. Kjo është diçka që çmohet shumë nga Zoti dhe nga pejgamberi alayhi salatu wassalam. Prandaj pejgamberi i Zotit Muhamedi alayhi salatu wassalam në shumë hadithe ka folur për vlerën e të shoqëruarit apo e dashurisë së shokëve në mes vete kur ajo është për hir të Zotit. Në një hadith i dërguar i Zotit ka thënë: "Tek ai njeri tek i cili ndodhen këto tre gjëra, e ka shijuar ëmbëlsinë e besimit të vërtet. E para, ta doj Allahun dhe pejgamberin alayhi salam më shumë se çdo gjë tjetër. E dyta, një njeri i cili e don një shok tjetër, një vlla tjetër të fesë, vetëm për hir të Zotit dhe jo për hir të diçka tjetër, për ndonjë interes tjetër të kësaj bote. Dhe e treta, ai i cili urren kthimin në pabesim, ashtu siç e urren kthimin apo hudhjen e vetes së tij në zjarr. Pra ai i cili i ka këto tre cilësi, e ka shijuar ëmbëlsinë e besimit të vërtetë." Pastaj pejgamberi i Zotit Muhamedi alayhi salatu wassalam për dashuri e shokëve që është dashuri e sinqertë, ka treguar në një hadith se do të kenë një nder të veçantë tek Zoti. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, janë disa njerëz të cilat Allahu i madhërisëm do t'i nderoj aq shumë në ditën e gjykimit, saqë edhe dëshmorët edhe pejgamberët do t'u aken lakmi. Ashabët i than, kush janë këta njerëz që i dërguar i Zotit? Pejgamberi alayhis salam tha, janë ata të cilët në jetën e dunjas e kanë dashur njëri tjetrin, janë shoqëruar me njëri tjetrin vetëm për hir të Zotit dhe për, jo për ndonjë interes tjetër të kësaj bote. Pastaj gjithashtu pejgamberi alayhis salatu wassalam kur tregon 7 kategoritë e njerëzve të cilët do të jenë në hijen e Zotit në ditën kur nuk ka hije tjetër përveç hijes së Zotit, do të jenë edhe ata të cilët e kanë dashur njëri tjetrin në jetën e kësaj bote vetëm për hir të Zotit. Një musliman i vërtet, një musliman ideal duhet gjithashtu të ketë parasysh që mos t'i urrej, mos t'i përgojoj dhe mos të ketë xhelozi ndaj shokëve të vet. Dhe këto janë ato gjëra të cilat nëse nuk janë prezente,
e bëjnë shoqërinë më të fuqishme dhe më të fortë. Prandaj muslimani I vërtet duhet të ruhet prej këtyre sëmundjeve shpirtërore, sepse këto vërtet e shkatrojnë një shoqëri në jetën e kësaj bote. Këtë na e mëson pejgamberi alayhis salatu wassalam me praktikën e vet dhe me shumë hadithe në të cilat ka folur për këto anomali shoqërore të cilat nuk duhet të jenë pjesë në jetën e një muslimani të vërtet. Dhe një musliman ideal, një musliman I vërtet, gjithmonë duhet të lutet për vllahun e tij në fe, të lutet për shokun e tij, sepse pejgamberi alayhis salatu wassalam në një hadith ka thënë, lutja e cila pranohet më shpejt tek Zoti është lutja e një muslimani që bëhet për vllahun e tij, për shokun e tij musliman, duke mos qenë I pranishëm ai. Pra një lutje që bëhet pa prezencën e shokut apo vllaut musliman është një lutje e cila pranohet tek Zoti dhe prandaj pjesë e karakterit, pjesë e sjelljes së muslimanit ndaj shokut të vet duhet të jetë gjithmonë edhe lutja për të mirë për të. Andaj për me qenë një shoqëri ideale, një shoqëri e nivelit të lartë duhet gjithmonë të kihen parasysh mesazhet e Zotit në Kur'anin famëlar dhe mesazhet e pejgamberit alayhi salatu wassalam nëpër hadithet e tij të cilët ai na i ka thënë në jetën e tij të kësaj bote dhe padyshim ne si musliman për me qenë musliman ideal, musliman të vërtet duhet t'i kemi në praktikën e jetës sonë të gjitha këshillat e pejgamberit alayhi salatu wassalam.